është rritur dukshëm niveli i ujit në lumin Shkumbin, deri tek rritja e nivelit ka ardhur si pasojë rreshjeve të shumta gjatë ditëve të fundit. Me këtë rast, komuna e Tetovës ka dalur me një komunikat lidhur me situatën, ku siç njoftohet, shtabi i krizës ka mbajtur edhe një koordinim. Në komunikat thuhet se duke pasur parasysh shtimin e rreshjeve në komunën e Tetovës nga përketësimi i motit, informojmë qytetarët se komuna e Tetovës me të gjitha kapacitetet makinerike dhe resurset njerëzore është në teren. Brigada kundër zjarrit Tetovë për momentin është angazhuar duke punuar në deblokimin e rrugës Brodec-Shipkovic, ku është koncentruar një sasi e konsiderueshme makinerike e kompanive private të angazhuara nga autoritetet komunale. Si rezultati punës intenzive, rruga është deblokuar. Dërmarja publike komunale Tetova-Tetov me të gjitha kapacitetet makinerike është duke punuar në vendbanimin falisht. Si rezultati angazhimit operativ të shërbimeve komunale me vështirësi, rruga është e qarkullueshme. Duke marrë për bazë indikatorët meteorologjik, shtabi i emergjencës pranë komunës së Tetovës ka angazhuar shërbime që do të jenë në kujdestari. Apelojmë deri tek qytetarët që në zonat kritike të mos qarkullojnë pa nevojë. Gjithashtu rikujtojmë edhe një herë qytetarët që numrat e telefonit 193 dhe 195 janë në shërbimin tuaj 24 orë për çdo nevojë apo ndihmë e cila ju nevojitet, thuhet në komunikatën e lëshuar nga komuna e Tetovës.